Merr një frymëmarrje të thellë dhe ndjeje dritën duke mbushur drita trupin tënd. Trupi im është i fuqishëm. Çdo qelizë është e mbushur me shëndet. Unë jam në paqe me veten time dhe me jetën. E dua trupin tim kështu siç është. Zgjedh të jem e lumtur sot. Zgjedh dashurinë sot. Zgjedh shëndetin. Zgjedh dritën. Faleminderit, jetë, për çdo bekim që më sjell. Unë jam mirë. Unë jam e shëndetshme. Unë jam e bekuar sot e përgjithmonë. Faleminderit, o Zot.